Java e pashkës ortodoksi nuk kanë dalur sulmet ruse në Ukrajin, edhepse pati thirit të shumë të drejtuar Putin që këto ditë kishtë një arën pushim, ndërko në të gjithë Ukrajinë në shpalur shtetë rëthimin atën e pashkës. Kivi sëri shodhi posh pretendimet e Moskës se qyteti Mariupolit është marrë nën kontrol nga trupat ruse, duke i quajtur ato propagandë dhe gënjeshtra. Kryministri Ukrajinës Denis Shumal e ka quajtur katastrofën më të keqet të shekullit, atë që ka ndodur në Mariupol, po ashtu në Mariupol ka dështuar edhe përpjekja për evakuimin për shkak të sulmeve që vazhdonin. Bombardimet nga ajri filluan sërish ndaj kompleksit industrial të Azovstolit. Aty ku vazhdojnë të rezistojnë forcat e fundit Ukraina se të mbetura në Mariupoli. Sulme me raketa ka pasur edhe në Odesa, ku raportua për 6 viktima me styre një fosh një tre muajshe. Ministri ashtë më Ukrajina sta se sulmi me raketa në Odesa demonstrojnë që Rusia është një shtetë terrorist. Katër viktima u shënuan edhe në rajonin e Karkivit ku raportua për sulme gjatë ditës, ndërsa në Mariupoli autoritetet bëndë të ditur se dy fëmi aktor të teatrit mbetën të vërar gjatë sulmeve të fundit, ndërko presidenti Zelenski ka shvilluar një bise telefonike me kryeministrin Britanik Boris Johnson, ku është diskutuar për mbështetjen u shtarake që dhe të ofroj Ukrajinës. Kivi deklaron se Kremlini për përgatitet për të filluar një ofensiv të rene Donetsk, po ashtu kështiltari presidenti Zelenski Mikhail Podaliak tha se Rusia nuk do të ndalet me Ukrajinën, dhe objektivi radhës isai, i saj do të jetë Moldavia. Ndërkonën sekretari Amerikanë e shtetit për politikën, Viktoria Nuland, ka deklaruar se askush nuk më të përjashton një luftë bërthamore, nga ana e presidentit Rus Putin, kur gjatë dy muajve në Ukrajin, janë kryer krime ka që të të mershme dhe brutale. Bisedimet me zvendeve garante për sigurin e Ukrajinës mund të përmbyllen brenda një jave, ka bërë të ditur po daljak. Nërka i shtë martën sekretari përgjishmi OKB-së Antone Guterres, do të takoj në dy takime më vete presidenti Rus Putin dhe atë Ukrajina Zelenski, ku do të bëjnë një apel urgent për pache.